Europa me vend. Ju ofrojmë qilima elegante me cilësi të lartë dhe çmime prej 25 euro deri në 600 euro. Disponojmë me mbi 500 modele të reja. Për këtë sezon kemi zbritje prej 5 deri në 50%. Në disa modele kemi lirim special. Paguan një qilim ndërsa merr 2. Nuk përfundon me kaq. Në Europa Mebel kemi mobilje me cilësi të lartë dhe çmime të voliçme. Na vizitoni ndërmjet qendrës 26 Poriku dhe qendrës tregtare Mavrovasi.